Çfarë përfaqëson Vivien në modën elitare? Well, Vivien nuk ka pasur një histori të lehtë, as të këndshme që nga fillimet e saj, ndoshta në fund, rreth fundit të jetës së saj u bë një nga stilistet më të njohura, më të duar trokitura, më të trumpetuara, më të intervistuara, për shkak të qasjes së saj promjedisit dhe siç thoshte, pra çdo gjë që ishte mirë për ekonominë është e mirë edhe për mjedisin, është e mirë edhe për botën. Për shkak se ajo ishte një nga stilistet e para që hoqi komplet përdorimin e pellushit origjinal, lëkurave origjinale dhe u drejtua më shumë tek materialet të ricikluara, u drejtua më shumë tek materialet sintetike për të krijuar koleksionin e saj, koleksionet e saj. Në vitaj edhe mori dhe titullin Dame në 1992-shin, në Mosgaboj, nga mbretëresha Anglisë. Ishte një nga figurat e cila pati, fillimisht pati krizë identiteti, le të themi, sepse e filloi karrierën e saj si mësuese. Më pas u njoh me një person shumë të rëndësishëm në botën e influencës në Angli, i cili i dha saj një identitet ose ndihmoi të krijojë identitetin e saj, deri në momentin ku ajo bashkëpunoi me grupin Sex Pistols, që u krijoi veshjet, u krijoi komplet imazhin e tyre, njerëzit filluan ta donin, jo për shkak se ishte një stiliste tjetër në gojët e njerëzve dhe në rubrikat e modës, por ishte një stiliste ndryshe dhe promovonte diçka që s'e kishte para askush më parë, duke gjithmonë duke ruajtur identitetin e saj dhe duke ruajtur dhe duke qenë komplet friendly, miqësore me mjedisin sin edhe me punonjësit e saj. Madje me Naomi Campbell ajo para disa ditësh pranoi dhe tha që në fillimet e mia unë kam qenë shumë e drejtë edhe me modelet edhe me punonjësit e mia sepse nuk kam paguar shumë sepse nuk kisha mundësi, nuk kisha para. Megjithatë, pas viteve 80 pati bumin e saj me koleksionet të ndryshme të cilat solon në botën e modës një vend për avantgardin, solon vend për novatoren, hapën botë kuptimin e dizajnerave që të shikojnë një dimension të ri, të paparë më përpara. Edhe unë kam shumë për zemër, e dua fort, edhe pse ajo ka pasur një rol edhe në botën e mjedisit. Diploma ime e parë është inxhinieri mjedisi, kështu që unë njoh shumë mirë botën e impaktit që ka rroba, copat në mjedis. Saqë Vivien thoshte, ju lutem mbani mend, recycle, ricikloni, ripërdorni, edhe reduce ose pra reduktojni rrobat që vishni. Mbani rroba të mirat pak edhe sak, themin në Shqipëri. Po.